Një dit pas arestimit, Jorgo Goro ka dhënë dorëheqjen nga qelia si kryetar në detyr i bashkisë së Himarës. Në letrën e dorëheqjes, ai thotë se do duhet të përballet tani me një absurditet për një faj që ai pretendon se nuk e ka bërë. Nga qelia e Burgut, kryetari në detyr i bashkisë së Himarës, ka shkruar letrën e dorëheqjes nga detyra. Jorgo Goro deklaroti pafajshëm për akuzën e shpërdorimit të detyrës dhe shpjegon se nuk ka lidhje me falsifikimin e pretenduar nga organi akuzës. Akuzohen për shpërdorim detyre në bashkëpunim me zyrtar në Vlorë që s'ka asnjë lidhje dhe për falsifikim dokumentesh që tek kryetari i bashkisë kalojnë vetëm për firmë. Por ky është një absurditet me të cilin do më duhet të përballem para gjykatës me faktet e mia dhe të drejtën që e kam me ligj dhe moral. Goro qëndroi në detyrë edhe pse i humbi zgjedhjet pasi fituesi Fredi Beleri njësoj si ai po qëndron në qeli, por me akuzën e blerjes së votave. Pikërisht për këtë çështje që përplasi Tiranën dhe Athinën zyrtare, Jorgo Goro akuzon organizatën Omonia që ndezi sipas tij jo vetëm zjarrin e përçarjes mes manipulimeve elektorale, por dhe atë për të cilën vetë ai u arrestua në fundjavë me kërkesën e spakut. Megjithse e dija se sa shumë ishin lidhur fijet e manipulimit propagandistik për gjëja shpëtimin e pronave të Himarës me fijet e manipulimit elektoral për të mbushur autobuzët me premtime dhe xhepat e pasagjerëve elektoral me para, nuk e prisja atë rezultat. Një organizat anadollake e minoritetit fatkeqësisht bindi një shtet Bashkimit Evropian se po lufton gjoja për të drejtat e njeriut në Himar, po në fakt ajo organizat orkestrohet nga njerëz të paditur, pa skrupuj dhe pa ideale, përveç parazë dhe rakis. Në letrën e tij të dorëheqjes, Goro shkruan se Himara është transformuar dhe çmimi i pronave të himariotëve është shumë fishuar pal dhe investimeve në turizëm. Të fundit, sipas kryebashkiakut të arrestuar, nuk janë bërë në prona të grabitura nga shteti për llogaritë të oligarkëve, siç akuzohet, por të kontraktuara sipas tij me çmime të favorshme të negociuara nga vetpronarët himariot të tokave.